Signore, moj gospodji, ke shumë të desha, frore më ike, e sa shumë hale, qëllësime treja, përëndesh, gotë nga peja. Jem, ka sovjet i kene? 19 vjetë. 19 vjetë. 19 vjetë. Tigre dhe shanit, i nuk shtijes. Nuk si tigri, në mëse merë tigre, po merë tigresha. Tigresha, da. Ja, dhe tigresha e fështirë. E, të dashur me që jam këtu me Preshevën edhe me Pejan. Peja ka thonë i ka qikat më të mirën. Po, absolut. Serozisht, kujt? Jo, Peja. Jo. Po, shiko, qikat. Preshevës. Lugina numër një. I ka i kjetë? Ferizoj. Ferizoj dhe Lugina ka një. Kjerë, kejtë, Zvistra, Lëgjëdjemë, që shokon nga pesë? Moj gospodjike, moj gospodjike, shumë të desha, frore më ike, e sa shumë hale, qëllësime treja, përëndesh, gotë nga peja. Moj gotë spejane, moj gotë magjike, shumë të desha, prore me ike, e shumë ale, shetësi me treja, përëndesh, gotë s'ka peja. Njerës, faleminderit që ekzistoni, shqipat e kam natë. Agon, Laurent, edhe Rigoni. Rigoni edhe Laurenti janë vlazë. Jo. Agoni edhe Rigoni. Agoni edhe Rigoni janë binok. Apo Fonxhani? Unë e thamë që ishë Fonxhani, po këtë duke të kërë vlazë i madhë. Sa minuta je për para ti? Një minutë. Kushë vetët? Mes ju dyve, kush vetet? Apo na largosht i veç pak? Baci agon! Seriozisht i tu bac? Ajna i gjithë. O, zemrën. He, jem, ka sovjet i kene? 19 vjetë. 19 vjetë. 19 vjetë. Sa zemrën mos poptu i kam 18 tonë. Një minut e keni nërmjet dhe me thonë diferencen. A mund mjë dalu njerëz e shumë shpesh? Shumë shpesh? Shumë rrë. Fëllim më pak rrëm se të të njojnë amë kështu si karakter jina. Nëse hanë ti që bapa, a du të nëngërë dhe ti që bapa? Nuk keni një vizor. Në thonë që vizor jina? Seriozisht? Po së do me thonë për shemull, une që ha të shka e dhe këm me uve. Une e këm di që një këse, nëse ti e hanë një pasol, kjo këm e bi pasol me hangë. Ja, nuk ka qëmë. Seriozisht, këm e ndu, edhe unë jam këm bina. Pasol i qëtë më bërë. Po, edhe... Pasulli ishte më port. Kush përna thot që pasulli ishte më port, a port të me pasullja? Pasulli ishte më port. O, ku... Ja, izdo, dhe nesh. Qështë jenë të galunë në qenë dhe më shumë? Shumë mirë, sot të kene natën e fundit. Natën e fundit e kene sante. Dere që tash kene fërgjë shumë mirë me shumë. Unë jam të bonë qëtë video, edhe kam e dërgunë Kosovajnë, po edhe kena me postu në gjitha rjetët sociale. Edhe kam ju bonë... Nash të i gjëmë nëj nuse, nuk e dhjetë. Ua, qështë do të më ka një nuse për ty? Për mu me konë e respektushen, me konë e bukur nga feja. Havi që pesë do të më ka një? Nuk do me thonë me konë e pesë, po... E për ty? E shkonë ma mirë, sës... A e ndoni të dhëtë pesë, a kjo e do të deqanit këtë? Ja, ja... Tigre dhe shanit, i nuk e djetë pasin... Si tigri, në mëse merë tigri, po merë tigresha. Tigresha, da. Ja, dhe tigresha e fështirë. E, Vjema, a e përfundojnë adhe njëherë me kongën e PS. Hajde. Moj gotë spejane, moj gotë magjike, shumë të desha, prore më ike, e sa shumë hale, shetësi me treja, përëndesh, gotë s'ka peja. Edhe njerë, moj gotë spejane, moj gotë magjike,
ke shumë të desha. Trore më i ke e sa shumë hale. Shezi me treja, perëndesh, gocë nga peja. Unë e famë edhe më ndryshe. E sa shumë hale, por na vjen e dropa. Ma e bukra, vaj nga Kosova. Ja po zemrë ndjema, ju rrë zoti. Jeni njerëzit më të mirë që i kam pa njerë. Ja famë shumë se rëzit. Ju familja që ju pa, ju rrë zoti ndjema. E ju të dashur mi që më standroni, sepse me gjanat mirë, me gjanat interesuate, vina përves e kranë shpite juaja, dhe bëhemi mishë për jeqëm, deri të persona tjerë, mirë mbeqë, rrëni me neve.